Hajtë sobra kongën atë bëndu të ja unë shatë doqë. Shpresa tona shumë janë këthy me Albinin dhe me ty, o fjolla për Vjosë. Ma plecë zemrë dhe shpirtin do kongën dolë për Albinin dhe për Vjosën. Dhe lumë zoti që ne ka që të dy personalitete, Donike Kërvallën, Gëmirat, Po ma thëmë cila është konga jo të preferume. Cila është konga që pëlqen ty mas shumë të edhe kur ngën që atë kongë? Kongën që më pëlqen që ma pletë së zemrë dhe shpirtin do kongën dolë për Albinin dhe për Vjosën. Qëto kongë pëlqen ty, a? Po që e tonë, pëlqen që ty kongë, po të mingu e? Po, shumë, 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 A din me kënu me qifteli që atë tingoj? Një me qifteli nuk... A din të kush me taj me tu? Fyllet, fyllet, fyllet i di me i ratë pashashtri që fyllet, harmonike ka panka, në këse... Nalë, veç pak, veç pak, a, keni kuve me pritë? Po, po, kemi kuve. Nalë, veç ka dole, veç ka dole, veç ka dole, veç ka dole, shtë akshe. Nalë. Nalë, shtë akshe, du të me pritë pak, a? Se të pëlqenë këto konë ka shumë që lidhe? Po që shumë pëlqenë që na që i kemi të dy personalitetit. Jo, na që i kemi, po përse përra që i ka, që na i ka që zote. Jo, apo ngoni që ka, apo... Jo, apo ngoni që to, që apo flasa, apo... Po gjithë një, ku po i gjonë ata shoka? A që sobra kongën atë bëndu të tja unë shatë doqë? Nalë, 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 Në atë bënkurti, në atë bënkurti s'kop, se për në drejt, njëri maj meqëm s'kop. Sot e 300 vjetë, atë bënkurt më nona me linë s'kop. O, Ljotan, Elimi. Elimi, po, a falë për atë bënkurti pak. Po, ju ku qëllon një një mentalitet. Për atë bënkurti. Njërë që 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 komet bashkore që ka qenë. Disa vërë që kushtuar prezidentës Vjosë Asmonit që ishte në shqillën së gujmë të komet bashkore. Lumë popëli, lumë Kosova. Na i knaqë zemra tona, po është kërqen ku do që shkon, kriminelis shpejt matja bon. Në dërgoj zotin mbretreshen, ftyra tona po në qishin, osa bukur e fletë anglishten, kriminelit jashtë e frigjen. Votime tona u bon realitet, çdo shqiptar votoj me dorën e vetë. Shpresa tona shumë janë këthy me Albinin dhe me ty, o fjolla për Vjosë. Shari gjuës dhe? Po e ndishti rrugën rrugoves, po i tregoni edhe botës. Kush edhe hesh me Kosovën, Albin Kurti me prezidentin Vjosë. Kjo është vjeshtë që te ke kushtu. Kur do ne? Ja ke kushtu Vjosës edhe Albin. Po Vjosë, Vjosë. Vjosës. E ta është, e kongën. A, po do me në të gjithë që ka fulla, e ke përgjil ti? Po, e ke përgjil. Kongën atë. E po, po, mërë që ta, që ta, që ta, që ta, që dhe kongën, që ta, që dhe kongën ta. Në më thonë që këto janë trenaria Kosovës, dhe të popë të Kosovës, dhe lumë zoti që ne ka që të dy personalitete, Donike Kërvallën, Gëmirat, të falë, që s'mu i ndegjaj mua sole mas 30 vjetë e kumë në shuë lidhe kërë. Presidente rrugove e mojnë zemër, e kumë fotografinë që unë jetëj në Shvedi, dhe në djelën këshurin në shku vratje. Fotografinë e ti kom lë dhe këmë, ka vdekë lë dhe këja, ka vdekë lë dhe këja, ka vdekë për dhe këja, hashimin në hakë, me kadrë veseli, me ta u thejë, shtë një konktor, të që këtej tje ka luve, s'po shprejnë ashtu, s'ko, mo, Ramushit, për luftën që pa të bo, i përkullin, kërse në politikë ka gabu, gabime të nëatë. E kështu, për këto në i ka që zoti, pupli për i tonë, këta kërgjë dhe një 8 mandate, e kështu, do t'i kejnë tu. Për me prunë Kosovën, që është duhet të kërë. 2045. Karan, që në e pëtë thamë që... Karan, që aty? Po, me ndonë që kanë bo ndryshime në Kosovë. Po, që s'ka bo ndryshime? Cile të janë atë ndryshime? Ndryshime, të ja di që kërë Mitrovica veri të ndome, krejtë. A di që u kërë ndome? Nuk pëtë thamë une. Une veç që atë gjumë që e pëjë së për cilë politikë. Veç që atë gjumë kër vje puna, nuk pëtë. Po ato po më vërtetën edhe koloneli Valon Elshoni, që thëtë që 23 vjetë tëtë Mitrovica veriju të ashtë në tëtë e ndome. A i ka punu edhe në kuën ashtë më thashtë, a i ka punu edhe në kuën Ramushtë, a i ka punu edhe në kuën e Isa Mosovës,
ajo tash ende në kohën e popi tregon realitetin. Pa i dhon iz Radojnë Qiqi, asë një udhesh politik i Kosovës nuk akuzu me shkuën pjesë interiore. E ti një u këto, ju i letri, ju si për cilën e forças, po nuk akuzu. Ta shpori, ta largoj për Kosovë, ta shë dhe sërpë të në shliru për tinajnë, ja konfiskoj pasurit, hotelet e motelet e bazenat e kune, ja konfiskoj gjithat pasurit. Gjithat pasurit që këshin pa pregadit miron Kosovës, qatë dit, si kur mështë kështë, Albin Kurti, edhe Shevria Kurti, qatë dit ka posë mu vendohës kufiri të ura i ibrit. Që unë jemi vështërija më një krevisë aty. Referendumi jo në oli, kare që kjo u dhesje jo në kamon ka mu kallë së Kosova, pse që jo në oli referendumi, kare referendumi, se bon e zonë. Jo në oli zhjidhjet. Letër njoftime të i boni me Republikën e Kosovës, pasoshat me Republikën e Kosovës. A i popull tash po merë frymë, se unë tash edhe djallin e vlaut e kom shërben në Zveçan. Zveçan e veç me kom përmen e me shku shqiptare me shërbi aty o kom katastrofë. Se së pëta gjonë? E do më donë që të gjënë, të në kanë dimu pensionisha, të në kanë dimu nonave, të në kanë dimu studenta, të në... I ka ndimu forësat sigurimit Kosovës, ka bli raketa, ka bli armë, ka bli sënë, që të obrejën për tri vjetë nuk mundës, për të me vëzhe këtokon pa betonizu. Tokon pa betonizu. Edhe një për thëmë, Javier Solana, ju nuk e dini, a i trikin, a i ka thonë që ato mjetët që janë thonë për Kosovë, edhe një Kosovë ishë ndërtuë në honë. Te e për këtu, po edhe një Kosovë. E ku janë ato porë, ku janë ato porë? Do më thonë, i kanë këshpëllu. E Albini nuk ta merë një 50 cent, si tojnë. Albini me zemrë dhe me shpirë, po në për qëtë popër. Një të lepoqona, më rëmental. Vuqiqi quhet hapë, ta zithat. Une nuk e, po thunë që Albini ka shkru këtë zetë njësën. Po nuk e vërtet, bre. Aj nuk pe lypë zetë njësën, po zetë njësën pe lypë, atë vetëm që e kanë nëshkru e Isa, Mustafa dhe Hashim Thaqë. Kombët bashkura, tha, Vuqiqi. Po qysh mos me marrë vesh shqiptarët, po thunë që Albini. Albini ka me nëzirë atë që ka është me mira në dëmë të Kosovës. Aj jepë dërheqe, asociacion me kompetenca nuk ka me nëshkruve, edhe nuk do ta nëshkruve. Që t'jep kompetenca, t'jep atërë jadë, këdo në Kosovën kretë. Quhen njerëzit, Kosovarë, që ta, e bojnë ma te për interesant qështën e dinarit, po jo nëllë dinarin, po dinarin me figuru këtu, do më thonë atërë shtetive, po është të melu shteti sërbë. Dinari, ka mu hek, me Albin Kurti që t'jemi shtëshënë. Unë që ka përthëmë, une as pe LDK-s, as pe LDK-s, as pe Ramusht, as pe njerit, as në kjegull që t'ull, apo kjegull të shpis në komarë. Asët jëmë pa shpiju në mshate e komente Stanovës, shpine kom post mërëve të ndërtu me të reke, njerit që remi dhe pe ty në komarë. Po mirë, po ato i kumlonë, ju këmë këthuj njerit që me ndonë për që të popullë të Kosovës. Se na jetë a shola ju i këzënë ju tri, që na i kënë bërë do vjetë të dësenë, kemi qefë që ju bile, ta keni jetë mirë e të qetë e të ljumë tërë e në Kosovë, që shëdo zemra e shqiptarizme. E të ljumë dofar le haqenash, ashtu po shprejnë, Beogradit, që ma të jepën, edhe ambasadori Amerikanë që dhe tëtë, na mazër jemi, thëtë, pej opozitës, se sa, thëtë, pej Vuqiqit, se Vuqiqi e dinë, Vuqiqi ka thonë që une me Albinin smura, po smunët me Albinin. A i Albinin zguzas me këshyrë në sy, të e pa që e ponin për tre shanë kumbet bashkura. Me konë tha njëri, tha, po të je faqezije, të je i djetët, të je kërkimete. Që është tha u kërko fali këty në për tre shanë që ku morë me veti? Ku dështë edhe mja u refuzumë, zënë. Jo sa smuni, që i histori të gjallë para botës, i tregoj që që ka bo kë kriminel, për bolë që ty dhe zonja që janë këtu. Kalon e mirë.